Të nderuar miq të ungjillit të dashur vëllezër dhe motra, më kishin ja ku jemi së bashku në takimin ton të përditshëm mesazhi i ungjillit të ditës. Jemi në datën 5 shkurt dhe kjo ditë bie ditë e diel, dita e Zotit, ku ne të krishterë ortodoksë jemi thirrur në një festë të veçantë nga Perëndia për të marrë pjesë në lutjen zyrtare të kish në liturgjin hyjnore. Të dashur më kishin e kemi thënë do ta përsërisim. Respektoni ditën e diel, është dita e Zotit për shembull në greqisht quhet qiriaqi dita e Zotit, në në italisht quhet domenica dita e Zotit. ë ne vej quajm dita e diel, pra dita e diellit, por për ne dielli i drejtësisë është Krishti. ë prandaj këtë ditë duhet t'ia ja përkushtojmë Perëndis. Dhe përkushtim më i mirë dhe i vërtetë dhe që do Perëndia është pjesëmarrja në kish në në liturgjin hyjnore, në bashkim me Zotin në mënyrë të veçantë më me anë të misterit të misterit që ka kishte në ortodokse, pra me anë të kungatës synore, që e marrim me frikë bes e dashuri për ndjesë mëkateve dhe të jetë të përjetshme. Amin. Kështu që e djela duhet të shëntërohet me lutjen në liturgjinë nore me marrën e misterit dhe jo vetëm ajo ko është përkushtuar Zotit, por gjithë dita është përkushtuar Zoti, prandaj ditën e diel ditë nuk lejohet që njeriu të merret me punë dhe aktivitet fizik ose mendor për përfitim uh, për fitim, pra të mira materiale, por ai duhet të merret me punë shpirtërore dhe mund të ndihmoj të afërmin uh, brenda dashurisë për të afërmin, patjetër pa, pa që në ditë e diel duhet të jetë një ditë e organizuar me një vajtje në kish, pastaj me liturgjin bas liturgjisë, takime me bashkë besimtarët e tjerë, ose vizita në njerëz të smur ose uh, në njerëz të vetmuar, vepra bamirësie, studimi i shkrimit të shenjtë ose një libër fetar, pra është një ditë me aktivitet shpirtëror. Vetëm kështu përmbushet e diela, por uh, edhe për ta ditur edhe çiftet të cilët janë martuar dhe të bekuar në kishën ortodokse në ditën e diel nuk lejohet të kenë bashkim fizik, sepse dita e dielës është bashkim vetëm me Zotin. Por, uh, letë të flasim edhe për uh, gjithin, ose mesajën unë gjithit që ne uh, marim këtë të djelë, uh, ne letëzojmë nga letra aposto Pavli, drejtuar Timotheo, letra 2, kapitullit 3, vargu 10, dhe në vargun 15. Do përqëndrojmi në një vargë, në vargun 12, të kapitullit të tretë, ku në thuet, por gjithë sa duan të rojnë me përkushtim në Isu Krishtin, do të përndiqin. Aposto Pavli të regoj një të vërtet të madhe Timotheot, uh, se ata që do të ecin në rrugën e perëndisë, pra të rrojnë me perëndishmëri, ata do të përndiqen. Mos u çuditni për këtë të dashur më Krishtin, sepse këtë e ka thënë vetë Zoti Jezu Krisht dhe jo vetëm e tha, por ai edhe si them e provoi në veten e tij. Të kungjiti sipas Mateut, Zoti thot këto fjalë, lum ata që për, e, janë përndjekur për shkak të drejtësisë sepse ty është mbretëria e qeve dhe vazhdon lum kur do t'ju fyen e do t'ju përndjekin duke gënjur do të thonë do dhe fjalë të keqe kundër jush për shkakun tim. Pra, Krishti na thotë që përndjeka do jetë pjesë ose bashkulltare e të krishterëve sepse ata do përndiqen jo për mëkatet e tyre ose padrejësitë e tyre ose shkelet ligjore, por se besojnë në Krishtin. Ë, përsëri na thuhet ë që ata që do ecin si në rrugën e Perëndis, ata patjetër do të do të përndiqen dhe në kapitullin 10 vargu 22 lexojmë përsëri këto fjalë më konkretisht. Dhe që gjitë do të urojmë për shkak të emërtim, por kush do duroj deri në fund, ai do të shpëtohet. Jo vetëm Zoti Jezu Krisht, por ne lexojmë këtë mesazh pra të përndjekjes edhe tek libri i veprave të apostujve. Dhe më konkretisht në librin e veprave të apostujve, në kapitullin 14 vargu 22 lexojmë këto fjalë që na thuhen. Uh, duke forcuar shpirtrat e dishepujve, duke nxitur që të qëndrojnë në besim, duke thënë se me shumë mundime ë uh, duhet të hyjnë në mbretërinë e Perëndisë. Pra apostujt uh, predikonin ë uh, Pavli ë uh, predikonte duke ju thënë besimtarve ose dëgjuesve se nuk është e lehtë rruga për në mbretërinë e Perëndis. Duhet të kalojmë në shumë sprova dhe mundime. Ashtu ajo çfarë tha Krishti, kush do të vinë mbas meje të moj vetë të marr kryqin e të, të, të më pas. Pra, rruga jon mbas Krishtit shkon drejt Golgothas, drejt Golgothas son, që të bashkëqëzohemi me Krishtin që të bashkëngjallemi me atë. Po ashtu, ë edhe uh, apostull Petro, në në letrën e tij uh, ai na flet në lidhje me në lidhje me mundimet të cilët janë të pashmangshme në jetën shpirtërore. Më konkretisht ne lexojmë në letrën e parë të apostullit Petrit kapitulli uh, 4 vargu 12 10, ku uh, na thuhet: "Të dashur, mos ju duket çudi për provën e zar që u bën ju, se ju ndolli diçka e çuditshme." Apostuli Petro shkruan uh, të kishterë në Rom që ata akuzojnë për një zjarr ë, uh, sikur e kishin vënë vetë krishterët, por atë kishte vendosur Neroni dhe këtu filloi dhe përndjekja ndaj të krishterëve nga Neroni dhe nga pushteti romak që gjatë gati 3 shekuj. ë, uh, po gëzoni në atë mas që të merrni pjesë në vuajtjet e Krishtit, që edhe në zbulesën e lavdisë së tij të mund të gëzoni dhe të ngazëlleni. Prandaj të dashur më Krishtin duke par pasur parasysh dhe këto pjesë të shkrimit të shenjtë, atë nuk duhet skandalisemi ku në jetën tonë shpirtërore uh, ose në ecurin ton drejt Zotit, neve përndiqemi pa drejtësisht. Kjo ndodhë sepse i kryshteri e shkundra rrymës, i kryshteri imiton kryshtin, thot fjallët dhe bënve prate kryshtit. Pa tjetër që ashtu si që e përndoqen kryshtin, do përndikin dhe të kryshteret. Si tha Zotit, po më dëgjohen mua, do të dëgjohen ju. Që ose nuk më dëgjohen mua, nuk bidhen mua, nuk ju binden as juve. Pra ndaj, uh, uh, ne mund të shikojmë edhe, uh, uh si them, gjendjen tonë, shpirtërore ose e curim tonë në Zotin. Në qoftë se neve nuk kemi një përndjekje, nuk kemi si përndjekje shpirtërore, psikologjike, por edhe fizike, ë atëre tregon se ne a, nuk jemi në rrugë të drejtë, ne nuk ecim pas Krishtit. Vetë Zoti Krishti tha, "Mirë ju ku gjithë njerëzit do flasin mirë për ju." Është e pamundur që ti jesh krishter i krishterë dhe ti kesh të gjithë miq. Patjetër që i krishteri do të armiqt, por nuk do thotë se ata e duan krishterin, sepse i krishteri flet gjëra kundër në dëshirave e tyre dhe mëkateve të tyre. Prandaj njerëzit ë uh, pa besë, njerëzit njerëzit mëkatar, njerëzit uh, të cilët shkelin ligjin e urrejnë të krishterin sepse i krishteri në një farë mënyrë me fjalët dhe vepra e i demaskon ata. Prandaj në qoftë se ne jemi mirë me të gjithë, kjo tregon që ne jemi hipokrit dhe nuk eci në rrugën e Zot. Në të kundër të në qoftë se kemi përndjekje uh, në, si nga frumrat kundështare, uh, por edhe nga njëzdi që përdor djali, Ë patjetër që ky është një tregues që ne jemi në rrugë të drejtë dhe po për përmbushim ato fjalë që dëgjuam edhe sot nga apostull Pavli, por dhe gjithsa duan të rrojnë me përkushtim në Isu Krishtin do të përndiqen. Mendoj që këtu të dashur më Krishtin ta mbyllim edhe takimin për sot, por takuar në takimin e ardhshëm. Deri atëherë miropafshim.